Me qindra hektar tok bujqësore në zonën e Kurbinit nuk do të kemë vaditje edhe kësaj vere. Ndonë se gjatë këtë viti është bërë një investim në sistemin vaditës me gjatësi 12 km nga Miloti deri në Adriatik, ai do të shërbej vetëm për njërin krah të fushave. Fermierët e kësaj zone shprehen se i kanë kthyer syt nga qielli me shpresë të rishjeve të shiut, pasi në të kundërt prodhimet e tyre do të shkojnë dëm edhe këtë vit. Bëj 25 vjet se këtu nuk funksionon kërkun në bëhot. Si gjen është për shembull për fushkuqjen e për zonën, po, është apo bla? Për fshatin tu jo. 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 S'kombinon bëhot vetë da parcela që do. S'ka vatitje rredi i vaditjes, nuk ka për ujë këtu. Nga Miloti e këtu unë kam punu 35 vjet me ujnat. Edhe hala s'ka ardhë vaditja në tokët tona. Kur bie shi, vadisim për zotën me thanë të drejten. Hala, hala s'kam pa më kitë formë, si mos me su rredin vadic. Asni a vërret vaditjes në krani djatë nga hyre, derin për këtet nuk vadit. Mungesa investimeve për 25 vitesh në sistemin vaditës ka penalizuar fermierët e kësaj zone, ndërsa për premtimet për zgjidhjen e këtij problemi kanë mbetur vetëm në letër.